Lufta kundër korupcionit në vendin tonë vion të kjetë përkrahje në fort të autoritetit komptar të antikorupcionit të italisë. Presidenti i Anak Gjusepe Busia soldi eksperiencën e institucionit që drejton dhe dha disa sugjerime për parandalimin e kti fenomeni. Objektivi ju në është administrimi i mirë i pasurisë publike në avantajsh të qytetarve, kontrata publike për këthe në aksione konkrete dhe janë objekti mund shumë kriminal dhe korruptim dhe duhet të garantojmë eficiencë dhe transparentës. Kjo mund të bëhet për mes tre rrugëve. Një investimi fort me digitalizimin, mes institucioneve dhe përfshirja e shëqërisë civile. Kreu i kontrolit të lartë të shtetit, Arben Shehu, fa se pandemija kanë zjerë në pa edhe më te për abuzimet që bëhen për mes institucioneve me parat publike. Shëndetsia, arsimi dhe zhvillimi i infrastrukturës janë të mbinga kura me procedura burokratike të cilat evidentojnë si apsira me risk të mundë shumë korupcioni. Ministri i drejtësi Sulsi Manja garantoj se lufta antikorupcion është prioriteti i shëveris Rama, ndërsa ambasadori i Italis Fabrizio Bucci, si listoj efektet negative të këti fenomeni, uzëtua se vendi fshinjë do të vjoj të mbështes Shqiprinë. Pririmi të nënvlerësojmë, por në realitet korupcioni gërruen themelet e të, të gjithë shëqërisë. Ajo është një takserët që pengon rritjen ekonomike, që pengon konkurencen dhe eliminon shtetin e së drejtës. Jemi këtu për të ndihmuar Shqipërin për të mposhtur korupcionin.